Krye bashkjakët e Tepelenës dhe Memaliajt firmosin shkarkimin e drejtorit u isjeles kanalizimeve të Tepelenës Arben Kacori. Lërgimi ti nga ky post, si pas vendimi të marrë nga Asambleja e Shqoqëris Aksionere me firmën e të dy krerëve të bashkis, është marrë për mungesën e profilit të duhur arsimor të Kacorit. Shkarkimi me një hershëm nga puna i drejtorit u isjelesit, mandatën 23 mars të viti, por mësohet se javët e fundit mes drejtorit u i silësit dhe kreut të bashkisë me ka pasur debate të shumëta. Gjithë ka njësur pas publikimit të një mesajji që Arben Kachori ka dërguar Krye Ministrit e Dirama për Krye Bashkjaku në Memaliaj Durim Roshi. Në letrën drejtuar Ramës, ishtë drejtori u i silsit, kritikon të ashtë për Kryetarin e Bashkis Memaliaj dhe a akuzon të atë për korupcion. Ka më shumë se një muaj që Kryetari Bashkis Memaliaj ka blokuar punën e u i silës të pelen. Ka kryuar konflikt për ashtësue personale dhe klienteliste. Ka blokuar aksionin e ujt për qëllimet të mbrapta, e them me fakte këtë nuk paguan faturat e ujtë të shkollave, të qerdheve, të kopshteve, e ndërko, blen makin luksoze me leket e taksa Nuk ka blerë qoft dhe një metër tubo uj që nga koa që u bë kuretar afro të revjet. Nuk ka bler as një pomp uj për banorët që vuajnë për uj në fshatra. Por me fodullëk, i përze për të kujësielsi, po mundohet gjdo dit të blokoj qelje në fondit të kujësielsit me preteksin se nuk është bërë dhe publike ish kreu i usilësit një e si socialisti besuar i kryetari të bashkisët e pelenës tërmet peqi dhe ka drejtuar këtë shëqëri që prej vitit 2012. Një vit më para i është rie në këtë detyr post që duhet të mbante derin vitin 2020.